fare, nuk e diskutojmë. Ne po themi këtë gjë tjetër, se këtu është debati dhe argumenti, edhe një herë. Nëse ky djali e don atë, ë, dakord? Edhe vdes për të, ka marrë çdo gjë, ndje ti lejmë këto. Një sekond, një sekond, o shpirti, një sekond se e them për mirë, nuk e them për keq. Ky zotëria këtu duhet o të vazhdoj lojën këtu, se është Big Brother plako. Unë pa ne them loja, ose të dali jashtë e ta presi kur dali. Na, theu përgjigjen. Ja. Ja. Po pritet tash Ja. përgjigjen. Ky mirë e kum cekun këtë. Kurdo? Shumë mirë e kum cekun këtë. Në çfarë kuptimi? Shumë mirë e kum cekun këtë. Si e ke cek, pra, ha? Momenti që ti menon që unë që të të bëj që me ty, di që kemi del jashtë do të pret ty si s'është problema e për mua vete. Atëre, E ka fol ti që kemi. Po pra, po një sekond, ka një gjë tjetër. Mos Di më pra, thuj se Miruc, martove. Se nëse të Miruc, pastaj ne nuk dalin duke bë debat këtu. Forca ma E para, e dyta, po më thuj se s'ka problem. E dyta, unë i dëgjoj çfarë flet. E dyta, ka i gjë. Në momentin zotri, që ti ulesh tavolin me atë, bëhen ftesat, edhe ajo të thotë, thirre, po emrin tim mos e ve, do të thotë, Mendimi është ashtu mirë. Po pse s'ishte emri vet dhe ti më the mua kur erdhe? Po shpirti, kur erdhe aty më the, të kam ftuar unë dhe ke dal gënjeshtar. Se doli një ser që tha.